treshja mercenare e prokurisë private politike, Dumani, Kraja, Menullanaj, kanë sjellë si prova të korrupsionit të Sali Berishës, korrupsionit pasiv të Sali Berishës, bamirësinë që dhëndri dhe vajza ime, Jamarbër dhe Argita Maltezi, kanë bërë çdo vit duke paguar në përmjet bankës, pra para të tatuara, disa familjeve në nevoj shpenzimet për trajtimin e fëmive të tyre autik në qenën rajonale të autizmit në ombrellën e fondacionit fëmit shqiptarë, drejtuese e të cilës është bashortja ime Liri Berisha. Në këtë akuzën e tyre, monstrat e fëmive tanë nxjerrin se Argita dhe Jamarbër Maltezi pas kanë korruptuar mua dhe Liri Berishën, sepse në mënyrë të përvitshme kanë paguar me bank në fondacion tarifën e trajtimit të fëmive autik të disa familjeve që nuk e paguonin dot atë që nga viti 2010 gjerë në vitin 2022 dhe në total këtë çift ka kontribuar me rreth 118.000 euro. Nuk është zakon kur të falnërosh publikisht familjarët, por nuk mund të ndalem pa i falëruar me shumë mirënjohje Abin dhe Argitën, sepse kanë mbajtur, kanë vazhduar traditën më fisnike të shqiptarëve, bujarinë dhe bamirësinë e cila ka patur në kohra vlerësimet më të larta. Fondacioni Fëmijë Shqiptar është themeluar në vitin 1996 nga një mik i madh dhe i vërtet i Shqipërisë, Dominik Skalione, ish presidenti i parë i Fondacionit Shqiptar Amerikan të Sipërmarrjes. Dominik Skalione në vitin 2005 ja besoi drejtimin e këtij fondacioni Liri Berishës, e cila pasi doli në pension në vend të punës në një klinikë private, zgjodhi t'i përkushtohet pa asnjë rrogë, pa asnjë shpërblim, ndihmës,